Ajo që ka ndodhur në 8 vite me qeverinë e Edi Ramës nuk ka ndodhur asnjëherë më përpara. Jemi sot në një nga rrugët kryesore, në arterën kryesore të qytetit të Shkodrës, në pedonalen e Shkodrës, dhe ajo që vihet të re në pedonale është boshatisja. Nuk është vetëm pedonalja, janë pothuajse të gjithë rrugët kryesore, arterët kryesore të Shkodrës, të cilët janë të boshatisura. Dhe të gjithë rrugët e Shkodrës sot kanë një thirrje. Thirrja është duam njerëz, sepse tashmë emigracioni është një plagë që nuk prek vetëm zonat e shpopulluara të Shkodrës apo periferitë e saj, po prek qendrën, pikrisht zemrën e Shkodrës, atë që shkodrant e kanë më të shtrenjtë, pjesën kryesore ku boshatisja është prezent, jo vetëm në rrugë, por edhe në biznese. Si ke kalu? Mirë. E di se për çdo shkodran që ka një biznes, qoftë edhe në zonat më kryesore, sa të është bëa problemi malë puna punës. Edhe është, e di si të dhe më kryti bëa me të pytë, po si është të shku puna? Të më thush mu mas 38 vjetëve që kam punë, të më thush mu si shkujnë punë të satë, edhe një dela ndyshe që jik nga Shqipnia më vjenë kesë. Por i ka po shpirtin më e të mundës njerëzve edhe kërkojnë ku me gjithë një strofë me hangër qabuk. Si është që situata sot me situatën e 2013? A ka ndryshim? Po me të thonë që mu më ka njik 1.60% klientave. 60% e klientave ka njik jashtë në migracion? Në migracion edhe për çdo ditë jena me këta piklime, për çdo ditë. Mësjeth, hera fundit, pa të nëpdoren, miru pafshim. Të mërshme është. Edhe të ikun djelmoshat e ri, edhe shqiptarët bëjnë fmi për botën, e thonë zemrët e prindve këtu, kja është një katastrofë për këtë dërë. Përvecë e një nërparukjerë, më të vjetër, e më me eksperiencë, edhe më të mirë në Shkodër, po ke edhe dyqanin e ke fiksë në pedonale, që është arteria kryesore e Shkodrës, që sot është bosh, po e theksova edhe më përpara, është një boshlik që të prek, e ndjen. Edhe unë jam qysh fëmijë, nuk më mend ndonjëherë këtë lloj boshllëkut nëpër Shkodër. Unë thashë edhe parë, ko 38 vjet që punoj. Dhe më kanë ndënë dyqan, kanë ndënë në rrallë deri ka 12 vjet. Sot unë nuk i baj 12 vjet në 12 orë që punoj. Që gjinim punë. Se të kesh, si më thonë, 12 vjet, po jam i detyruar, në këtë moshët, 61 vjeç, nuk kam kur për plasëm, jam vetë i katërt në shtëpi, jetojnë vetëm me kratë e mi. Edhe unë du me shkullu fëmi, edhe fëmijët e mi du me kriju familje, po me 3 fëmijë sot, që çdo shqiptar, e dinë se si i ka rritë, me çfarë vujtjesh i ka rritë, tu ka shku frikën në shtë. Është të mërshme, është një situatë që prek të tonë, prek edhe Shkodrën, edhe shumë më tepër periferinë. Qarku i Shkodrës është qarku i dytë me numrin më të lartë të emigracionit në Shqipëri, mas firit. 39.8% e popullsisë të Shkodrës ka emigru në 8 vitet e fundit. 39.8% e popullsisë. Vetëm firi ka më tepër numër emigracionit. Kja është kja fatkeci që ka nëllë, është një si një britmë që del nga shpirti. Ne duhet mu bashku tonë bashkë, kundër kësaj të keqe që në ka ra. Duhet mi thanë stop, mi thanë bol, politikave anti-shqiptare do thosha, po edhe anti-shkodrane të Edi Ramës. Pra naj vetëm të bashkum, Shkodra fiton dhe Shqipëria fiton. Ku qohet i zotë i shpis, antartë e familjes, kapin gjithë e cili për vedi, dhe vjellin gjithë e cili për vedi, s'ka marleka e familje. Pra naj këtu është një thia nërgjegjës popullit, i malë i vogël, me shku me votu atje, që të shohin shqiptari shkret pakten dritë. Pakten këthehen fmit e tyne, edhe bizneset e tyne që i kanë fituar në vinë e ta qojnë Shqipni për para. Lungoja, vetëm tanë zbashkut, bëjmë që Shkodra me kenë më mirë edhe Shqipria me kenë më mirë. Tash edhe par, një delë ndyshe, nuk kam qef kur marrë vështi ka ignor Shqipnia. Kam qef si dalë ndyshe shqiptare të këthejmë token e vetë. Mas 25 prillit, dalë ndyshe shqiptare kanë më këthy. Lungoj aty, e shala e këzojmë këtë ditë.